Gjykata e krimeve të rënda ndryshoi masën e sigurisë ndaj Emirion Gjutës, të riu që u arrestua pa kohë më parë nën akuzën e pengimit të zbardhjes së të vërtetës për shpërthimet e tritolit në Tiranë. Paraditën e të premtes trupi gjykues vendosin ndaj tij masën arrest burg pa afat, pasi tashmë ai akuzohet se është pjesë e grupit kriminal që dyshohet se ka vënë eksplozivin tek farmacia e babait të ministrit të brendshëm, si dhe në rrugën Muhamet Gjollesha. Emirion Gjuta ishte lënë në arrest me burg për 15 ditë, pasi prokuroria dyshonte se ai e njihte personin të cilit i shiti celularin, nga ku u bën thirrje telefonike që aktivizuan tritolin. Por arrestimet e të njëjtës të kushërimve të tij, sipas prokurorisë faktuan dhe lidhjet në skenarin kriminal të tritolit, i cili dyshohet se është ideuar e vënë në zbatim nga Vladimir Gjuta dhe nipi i tij Baftiar Bruka. Për këtë policia shqiptare ka kërkuar Interpolit një procedurë të përshpejtuar për shpalljen e tyre në kërkim ndërkombëtar. Ndonë se hetuesit besojnë se dy të arratisurit nuk kanë mundur të dalin jashtë Shqipërisë, për 35 vjeçarin Gjuta dhe nipin e tij 24 vjeçar, janë dërguar të gjitha të dhënat zyrës së Interpolit, pas dyshimeve se mund të kenë kaluar ilegalisht kufirin. Sipas policisë, motivi kryesor i vendosjes së tritolit në farmacinë e babait të ministrit të brendshëm janë përplasjet e policisë me anëtar të familjes Gjuta. Vetëm pak kohë më parë Vladimir Gjuta u konfliktua fizikisht me një efektiv të policisë rrugore. Për ngjarjen ai u la në arrest shtëpie, ndërkohë që dyshohet se arratisja e tij është bërë pak ditë pas arrestimit të Emirion Gjutës.